Për shëndetje gjithve, unë jam Gafi dhe sot jena rikthy me një video tjetër gameplay të lojës Among the Sleep. Jo, jo! Loja horror pjesa e tret, ju mas shumë di që e keni dosht. Ju kisha lutë shok, mi bo edhe këtu nimi like-a, sikur që keni bo pjesën e parë dhe pjesën e dytë. Pjesën e tret kom që mi bo nimi like-a edhe... Se cili prej juve që keni mundësi, ju kisha lut me shkujt ka një koment se qka po mendoni për këtë lojen, qysh ka më konë për fundimi kësaj lojes, qysh ka me ndodhë se qysh pi u merë me një juve, a ka më konë ma shumë horror, a ka me vazhdu vëtëm që shtu dhe me thonë pak horror, a nuk ka më konë hiq horror. E kisha pas qef mendimi tuaj për këtë loj edhe për prezentimin e Gafi qysh pe... komenton lojen ose që shpelun lojen Gafi. Kom qef pe mini që shto komente pe juve mas shumë ti. Falenderit këve për këtë në bështetje të madhe që po ma aboni. Ju falenderoj gjithve. Se besoj që unë pja u kthej juve me video. Ju mu po ma kthej një me komente, me like, me senojt. Unë pja u kthej me video. Po vazhdoj vishdu ka dalë ka dalë. Ta bëjmë dritë Teddy Arusha ime e dashur të lutëm. What is this place? I think we should keep quiet. Unë mendoj se duhet të bëjt qëtësi, qka është kjo vendi, po thot Arusha. Edhe unë e mendoj që duhet me majt qëtësi na bashk. Arush, ti duhet me majt qëtësi se unë e zdi me fol, hala unë e jom beb, 2 vjetë hala i kum bo sot. Kështu që ti më sfol se unë e zdi me fol. Qashtu më sfol hiq. Se ti po folish mu pëm tuti, shku gjoj tjetër s'pëndo tu. Së ndodhe i kur gja. Qo mërë kjo ven i kështu? Ka me ndodhë dishka e keqe pëndjej. Pëndjej që ka me ndodhë dishka e keqe vëtën. Po vazhdoj isha Allah së ndodhë dishka. Those floaty things, they look like memories. Maybe the next one is behind those roots. E ka gjithë një memorje tjetër, një kujtim tjetër. Duhet me shku nga për mas... Ha! Oh, oh. Po duka mi gjithë këto pikturat. Për me përmbru shto. Ku kena mi gjithë nga ta shto? Qeku është, ehej! Je, je! Lutë mere një. Okej, një e gjithëm, dështë të mund të bukonë dhe qëtu një, a? Nuk e di. Prit një të qesim një. Qite këtu, beba vogël! Hajde hy, bebo, gjithu, t'lutem. Ha. Që edhe dy copat, ha, u qelë një rrugë. Do me thonë, kënej nuk o, është që kënej, po ma merë me një. Do me thonë që kënej do të me shku për me gjithë edhe një piktur tjetër me kompletu në ato komplet. Besoj që tu do të më konë diku. U bo sejtë që tu. Opa. Wow. Po dollim që këni, ha. Op. Shumë bukur, shumë bukur. Edhe këtu sejtë u bu prap. Do me thonë që tu. Po na del. Do të me njek rrugën. Kur gjoj ishtë tjetër. Vëtëm rrugën do të me njek. Beba Arushi, Arushi Beba, ne të dy jemi shok, shok të ngusht, shok të mirë, ne të dy... Doja kaloj mirë, hehehe, po i fort jam, po maro ka njën me rima. Op, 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 këtu sharu. Kuje oj piktur tjetër, e dashur, e bukur, e mirë, do të me i qëtu të kjo. Sa, po duka mullë tash. Dishka krisi që aty. Ra, dishka noj. Ma shpet po jetësim zhak si sa që po jetësim qëtu në kom. Këtu, ku gjos paska. Ku je oj piktur e bukur. Ku je, pëse po mështish lugave kështu, pëse po mështish pun. Qëtu nga këtu të nëjtë me siguri. Masi koka këtu. Hyp, bravo. A, mujna me kështu këtu.
Opa. Që farë qenka kjo are? Unë gjitëm, valla, unë gjitëm. Edhe dritarën për mu ishi me qelë. Kjo beba shkas për mu i ka me bomare. Bravo. A më nëmë që me ra poshtë. Opa. Bravo, beba vogël. Op. Diçka që tjeo të bo, do fluska jënë du bo aty, do të... Diçka o të ndodhë të bo, ishola me hajrë. Ishola nuk në tutë diçka shumë. Vëtëm se që kjo kam jasë, ma mërë syrin, mu do të në qitë pak matë një. Knesu në shkojna, do të me hypa për që këtë një, po më me mendja mu. Shpresoj që janë të shku mirë drejtë. Një pikturë e gjithë me njerë, kjo pikturë tjetër shumë zorë po ka e. Shumë po duka me hecë. Piktur? Ku je piktur? A do qëtu me hje? Po. Opa, apet krisi diçka nuj. Apet përduka me këty që të që kjo ka uqi. Shpresoj që tu të të mund gjit. Që tu... Op, s'po boj ka që aty. Minova se që aty e nalë të mund gjit, po jo. Opa, uj. Këtu ka me ndodhë diçka e keqe, pendjej. Pendjej, qëtu që ka me ndodhë diçka e keqe. Arush, foj diçka bre me mu, oj Arush. Oj Arusha malit, e Arusha tjera. Kop. Op. Opa. Mos për natinja e krokodila në isen. Taksirat me në hongër komën. Një lojnë që tuk u ka, një lodër. Kinë mërë qëtu. Rezik koka që kjo, mas i nadull kjo kryps e skeletit. Koka rezik që tuk. Kujeve mo. Qëtu po ndodhë t'i shka, në sigur që kjo hekat. U hek. Ku obra jo se një mo? Qëtu duhet më kondi që e gjeta valla? Kja, e gjeta ma në fund. Edhe, ku ke në ata qëtu? Menoj që... Jo menoj, po e vërtet ku ka që qëknejt duhet me hyp. Qëknejt duhet me hyp. A jo, duhet me hyp hiq, po duhet me hiq që tu... Opa, ka dojë për tona. Au, glitch, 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 glitch. Jo. Tu që tu që? Shoki! A ka mundësi që tu me hypune? Ha, bravo. Edhe tash duhet me rëshi që tu. Wuhuu! Edhe... Duhet... Qëkne i duhet, po qëkne i kumar. Po një diçka në zohë, po një diçka. Shka po një nuk po di, vetëm po një diçka. Qëkne i kumar, qëkne i kumar, e vërtet, nuk është gënjeshtër. Bravo, a ne i kumar, që ashtu, po shkojna me që pikturën tjetër, opa. Ua, ullo, opa, kështu ra. Ullodh beba vogël. Beba vogël, ma shpet po hecë qështu zhak se tu hecë. Po një diçka ma shpet na t'hypim qëtu. Kthejem që tje ku e nakon. Ta qesim pikturën. Interesant kërë kërë një venja. Po një diçka. Duhet me shku me marrë kujtimin tjetër ane edhe me vazhdo. This place feels... Let's not dwell here for too long. Oh, s'pas keme qëndru, na këtu për shumë gatë. Tjetra u bo këtu. Na u hap rruga tjetër, do me thënë këne kjena me shku tash me gjithë edhe një piktur tjetër. Momentin që e gjojnë edhe po të pikturën tjetër. Aja po që të sen? Wow! Po pin uj, pi punarit kjo. Qy. Sa ma shumë që pi afrona, o, për largot. U largu valla. Na u qelë edhe një sen tjetër. Bravo, hajde, hop!
Citu coca mare zic. Citu edhe mare zic coca. Ka duhet me shku, po duhet që këni me shku. Ti qka hotu ndo. I lovëm durt, u qel dera vet. Dera vet u qel. U qel dera vet. Qa ka me ndohet ashtu? Duhet me i... A, që ko? Ja ku është? Hapu! Jo hapu, po ti duhesh me hapu, bebo. Duhet me dalë pjesën tjetër. Zduhet me arru rrugën se po duhet me shkua ne edhe me arru... What the fuck? Shko kjo? Oh, këtu më qu shpirti e, dy qizme, hiq pa okon njeri aty. Ka, ka, po më ka tut fort. Allah li kofta. Bravo. Ku, ku? A qeli kjo jo dut me marrë me ngrejt qëta. Bravo. Ku po më ka tut e. Qelu. Qa ashtu? Ton në ajo shpije i ku... Duhet edhe këto me afro. Afro e mëre. Ose jo hiq pa e afro, mujna me qelë. Diqka o të ndohë. Diqka o të ndohë. U, është ajo piktura tjetër bre se shumë në zgati. Në përdollapa, a mundet më kon? A mundet më kon? A mundet më kon? Nuk është. Valoj, as në përdollapa, as ishë kërka, po që këni i koka. Opa. Opa, ribidibi, opa. Qajnë tuti, që taj qizmet në tutën e. O, ki sen, mare. Ha, u, bunari. Qëtu ajo gruja erdi me pi. Prit, unë e duna qëtu me, me silë këto. Hajde. Hajde. Vëtë me maus problem pak, s'po ti qësh me silë. Më zë duhet këtë onën tjetër. Jo, që këni për duka. Okej, okay, hajde. Jo, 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 jo. Hajde mo. S'po silë të jenë. A, që piktura ko? E që shku me marrë këta? Jo, vada s'po një me marrë, duna me qu që ta. Po që shku me qu se s'po muj. Ha, po! Që e vada u po? Pazit zbëjke. Sile, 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 sile. Sile, sile, sile. Sile, sile, sile. Sile, sile, sile. Sile. Diçka. I kafi, ka duhet me shku? Ha, gjitha diçka. I pështu. I pa. A, qilësi. Jo, jo, jo. Ajo tjetra. Qe? Yes! Ajo qilësi ko ka për me na qelë rrugën këne për me shku me qitë pikturën tjetër në dohët. Po, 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 e vërtet, e vërtet. E vërtet. Shkojmë. Shkojmë, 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 vazhdojmë, vazhdojmë, vazhdojmë. Uuuu, Ljugati, valla Ljugati. Shpejt, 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 shpejt. Shpejt, kuku, uuuu, pëna njek. E posh në Ljugati, edhe Ljugati pas ka. Mos, bre. Uuuu, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt, qeku, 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 qeku. Ha?
Yok, dur bak. Kako malce. Çekeyim de kutkumu ha. Siyom sigur stopi. Opa, urzova. Neyse, hadi şu maç peçken. Ayam tuşku trade mora stopi. Şola başkayım trade stopi. Eko mu prugan. Beba, düvet kumas mı prugan? Haydi, haydi, haydi. Opa. Ha, po, çekeyim de kutkumu. O dişka ranuy. Jo, valak ne skumard, hiç. Vëtëm neyse. Ik mare. O, ik edhe ti. Qa është të qoma rrugën ti mre ne. Ku o kjo rrugë tash? Një më shovi djerës dikush. E, ka ku me i bune? A mos duhet këto me ngre? Po. Po, po duka me ngre, me qit që tu. Edhe me hypune në për kutia, penalt, penalt, penalt. Eh, moj beb, ti kisha pasu në 2 vjetë, edhe më konë vente, une s'kisha livrit pej 2 shekit. Ha, shak e kësen? E, ku me që une këtë sen? Opa, ndolli, prap diska. Ku me shku mëre une tash? A ti qëtu? Kuku, lugati. A, mërët me nao nga qaj neve, a? Po, ku duhet se me shku tash? Për shkaj e ku morën qa qilësin, se nuk e di as ku për me përdojnë ke qilësin une. Së po ti ku rruga për me përdojnë qilësin. O, më surco, prevaj bet. Duhet që ty vre? Mos duhet që tu me hypë nërshit? Jo. A, ta provej me ngrin një qëto dhe aty? Jo. Qekni, vëtëm nga ka me truga me shku drejt, ishkër ka tjetër. O, qubre. A, që kjo beba, isko kondoksion me ngajti. Staminën e ka shumë dot. Poshetisim nga për... O, qekua, qekua! O, shi! Qekne duhet me ikme siguri. Ku duhet me shku më rës përdi? A, tu në njek, hala për në njek, valla, hala për në njek. Po, qekne im dohet, ha? Po, qekua, po, valla, e gjetan. Nar, une venova... Jo, valla, is venova, po... O, ma shpejt, hapu, hapu, hapu. Pi, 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 po mblokon bre diçka. O, qele, qele, qele. Qeku, qele, si, qele, shpet. Qele, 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 qele. O, përna njek, halo përna njek, ndohet. Valla përna njek, ngoj, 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 ngoj. O, tu bloku bre diçka, loja, pse? Bashkur përna njek, qaj osenja, po blokoni. A, erdhëm? Erdhëm, ndohet e... Aty ku hinëm, po, erdhëm. Edhe ma në fund pikturën tjetër e gjetëm. Pak e kena gjetë ma herët, po... Apet përna njek dikush, qelu mërej, ha? Qelu ma shpit, ma shpit, kam e në hongër, kam e në hongër, ha? Po, valla, kjetu në hongër, e... Nese pështova une. Ka duhet me shku qëta se, që këni... Pështova pi qasaj... Lugatit... Po, të dera. Qel ma deran... O, qilës... Ka duhet me shku mëre? Po di ku duhet me shku? A mas duhet me afru qëto? A po? A jo? S'kim ishka me kap për me hip që aty une. Opa, a kona i qelë që tu,
Cele, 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 bravo. Io. Și tu? Io. E a bun medit. Ah, ce cu coca? E u parugă, n-a thash e u parugă, për para syve. Edhe qëtu po save jem, edhe piktura fundit u kry me sukses. Hajde. Piktur. U hap rruga. Edhe po shkojmë shok me marr një memorie tjetër, një kujtim tjetër do me thëmë. Kujtimi tjetër qka është? Ha? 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 Kujtimi tjetër hiq kur gjus hoka, na u qel rruga tjetër. Edhe këtu save u bo, e tash ku me shku. Opa, pet na duqa jo. O, më surzo, oj pet, qu. Edhe na hungry, continue. Ok, shok. Qëtu ke bolke, dirë gjëtu bolke. Tri pjesë pikturës i gjeta. Na kam, ose na ta provoj. Ta provoj edhe njën, do shta jemi në përfundim me a gjithë qatë memorien. Qa ndodhi? A, këtu e ardhëm po. Që këne i drejt s'po duka me shku. Qa ne i drejt nuk po shkoj na. Po shkëm që këne i ma mirë. Ma mirë se po na vje ajo a ne. Qe, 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 po e dhe, qe, o, qun kom, qun kom. Oooooooj, kisha las në zesh. Që që këne ko ka rruga, mirë ko ka puna. Ajde. Gafi nuk dorzohet pa e gjithë edhe një kujtim, mami. Që këne duhet me siguri. Ha që, e gjitha? Apo më dohet? Hyp, jo së bëjka, që këne duhet me siguri. Hehe, o që shpo bon beba. Po vjeti kush ndo, e që. Ta qeli qdo, ik, ik, largoj, largoj, largoj. Largoj, ma shpiro, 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 qeli, qeli, qeli. Shpet, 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 bravo. Erda. The next memory. E gjeta, save. The next memory. It's your book. Ah, it's your book. Listen. They had not dug far before it started to rain. Quickly, climb out, or there'll be trouble again. See, the little bunny is climbing out of the hole. Librin që e kena gjithë shok. Kjo u kon, tjetra u kon libri. Do më thonë, libri jem që e kena ledzu në fillim me këtë arushën. Në fakt, arusha e ka ledzu, une jo, se une zdi me ledzu. Edhe gjeta memorien tjetër shok. Po shkojmë ta qesim aty edhe me siguri kena dhe do memorje tjera mi qep. Okej, shok, ma mërmenim së ka përqy. I'm so glad we made it back. Ah, është shumë i gëzuar sepse e ka gjithë tjetër. Here's something what happened to us. Hajde, nje kam pak arush, bolt ku majtë në qof. I've never seen anything like it. Unë e kus pas në pod, diçka kështë të kutjo. A child shouldn't have to go through this. Hajde, arush, hajde. Hajde arusha ime e dashur ta përfundojmë këtë mision me sukses. It's going to be so nice when we're through with all this and we can play together all the time. Kemë shumë me lut bashk të gjithë kohën tonë së bashku. Ku je arusha ime? Arush. Kur hinë morëm rënë aty? Hajde me të hajde. Qite këtu? Hajde libri imi dashur. Ta shikojmë se çfarë po ndodh. Mbyllë. Dhe fillo ta sillesh, sille, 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 sille. Sille bre. Good. Bre. Good. Another one down. Another one down. Very close to her. I can feel it. Jena shumë ofër saj. Shumë ko ka mërzit për mu, nëna ime. Dhe më thënë, na ka met vëtëm edhe një shok. Një, dy, tri i gjetëm. Okay. Na kamet për një.
A jenë regull, unë jam këtu në qëse ki nevoj për me më përqaf. I guess we have no other choice. Se kom ju cufin një apre krytë. Should we see where it takes us next? Okej, okay, hajde. Ready when you are. Unë jam gati kur ti je gati, edhe unë jam gati kur je ti gati arusha ime. Hajde, wop. Okej, okay, shok, ma mërë me nësë ka pëlqy, mos arën me bol like, share, comment, subscribe edhe shihemi në video në rrotës shumë shpejt. Kaloni mirë, mos arën me bëboj që ato shka e thashe në fillim. Mi bonimi like-a edhe me komentu diçka jush atë keni qef ose që keni në men diçka e tjere tjere. Kaloni mirë, qao, qao, puq, e keni. Again.